brëma për juve që ndodheni pranë ekraneve televizive, ja ku po takohemi sërish në studion e televizionit Hana për të filluar me emisionin më të ri, me emisionin e radhës, emisionin javor i cili është Bon Ton. Para se t'ju njoftoj me mysafirin tan për sonte, njëherë do t'i shiqojmë foto që i kanë dërguar fansat me mesazh në faqen ton, Bon Ton TV Hana, dhe të përgjidhim foton më të bukur dhe njëherë ta shpallim edhe fituesin. Pra nga gjitha të fotografi të bukura që u dërguan, ne përzgjodhëm foton e cila është me pamje më të bukur nga qyteti joni Kumanovës dhe fituesi është Lazim Jahiu. Në studio të ftuar kemi Fatlum Azirin, i cili fitoi Top Model 3 në vitin 2014, pra në Kosovë. Për t'ju folur më shumë, ai do të prezantohet tani. Mirëmbrëma Fatlum dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Hana. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Fatlum, si do ta përshkruani veten dhe cili është Fatlumi në jetën e përditshme? Unë studioj mjekësitë përditshme, jam student. Domethënë jam para përfundimit të studimeve. Do ta kisha përshkrujt vetëm me pak fjalë, tip punëtor, ambicios, tip që e do punët, i fjalës, po tolerant, mbi gjitha. Këto, ndësha ajo që është, dhe më thonë, pamja jashme e vlerësoj më mirë të tjere. Në regull. Fatlum, kur i bëre hapat e modelimit, hapat e parë drejt modelimit? Hapat e parë kam fillu krejtë rësisht. Dhe më thonë, kemi qenë të manë si gjdo i ri që ka aktivitetet delë shëtitjet, kemi qenë, dhe më thonë, krejtë rësisht me disa shok. Kam pas ofert nga një shomen, si të thejmë, ose nga një revistet maqedonse, Faci që ishë, dhe më thonë, me e njohra në tregin tonë, dhe kreativ, dhe më thonë, fëtuan për një shooting, dhe, dhe më thonë, kam qenë imazhja asaj reviste, dy muaj, radhazi, dhe ati ka qenë, dhe më thonë, ajo përvoja, fillimet e para. Ka gati 3 vite e gjysë. 3 vite e gjysë në përvoj. Me që ju studioni mjekësi të përgjithshme, a e shihni veten më shumë si doktor apo si model? Të dyjat janë të bukura për mua. Edhe pse mjekësinë e dua shumë, e dashuroj, them shpirtnisht, jam shumë i përkushtuar ndaj mjekësisë, por dhe modelimin e dua. Shpesh herë them mjekësia dhe modelimi kanë një kontrast mes vete, por gjithsesi unë gjej kohën, edhe ndonjëherë them vetes pas asaj lodhe që më jep mjekësia, vetëm modelimi më relakson. Por jam i përkushtuar. Megjithatë dhe modelimin e ushtrojnë në mënyrë shumë profesionale dhe e bëjnë punën tamam si një model profesional. Dhe jam shumë i kënaqur. Por më shumë të e gjenë vetën mjekësitë, themi realisht, për arsisë edhe dëshira çdo prindit është t'i krijojmë studimet, se ajo është diçka e përjetshme mjekësia, dhe më thonë profesione, a hobi është diçka e përkohshme dhe modelimi e ka një, themi përparësia, apo mangësi, ta si ta qujmë,
që dhe më thonë, përkosisht mund të mirësh me këtë gjë, dhere sa nuk t'i kënë vitet. Ju do t'jeni një doktor model, apo jo? Me qëfar aktivitete është deri tani e marrë dhe qëfar eksperiencë e ke në këtë fushë, dhe më thonë fushën e modelimit, e kemi fjallën? Me njerë kisha fet nga një fashion designer nga Tetova, cilën e shfrizoj rastin dhe përshëndes në Sret Alia. Ai për mua dhe për gjithë një është ikonë e modës, shqiptarëve në Maqedoni, dhe pasta fillum një bashkëpunim me të, cili ka shpinë e modës Tetov e Mona, dhe unë u bëra për 3 vite, dhe më thonë kam kontrat me atë imazhi firmës ti, që ka për fajcin, që dhe më thonë nga Turqia. Pasaj nga ato foto që dhe më thonë i bërëm ne në Tetov, për shëpinë e ti të modës e Mona, që realizum me një fotograf shumë të mirë Maqedon, që është Bojan Stilkovski, punon në Amerikë, se gjdo ditë kur shtohet aktiviteti, rritët numri dhe kërkesa dhe ofertës janë më të mëdha, pasaj me një shtëpit modës në Tiran, që odheqen nga Urele, Hoxha, as, dhe më thonë, e një horsi magazin as, dhe ati kishim ofertë për një imazh, dhe më thonë, ishim grup djemë dhe vajzash, temi ditë djemë dhe tre vajza, imazhi Piazza Italia, një firme italiste, cila gjende në tek, kjetërën trektare në Tiran, dhe ati kishim një, dhe më thonë, një përvoj shumë të mirë, me fotografin më të mirë, të ndoshta Shqipëri apo Shqiptar, Endrit Mirtiri, dhe ati ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, por aktivitetet s'kanë të ndalme. Në regull. Ju përmendë se keni bërë disa fotografi, apo? Mirë po, keni bërë edhe disa fotoshooting, që do me thonë fotografi më profesionale. A mund të ndalemi këtu dhe t'i komentojmë fotografit që i keni bërë deri tani, që i keni realizuar? Pa tjetër. Te ajo që do me thonë punët, hapët e para që kanë qenë në Shkup, do me thonë së pari kanë fillu me Bojan Stilkovskin kemi punu dhe ndoshta ishë hera e parë që dola para aparatit profesional, i cili ndoshta t'i lezon edhe ndjenjat, ashtu e thunë ata fotografët. Besoj se shumë mirë gjitha vetën, edhe pse kisha pak frikë ose pak emocionet, po gjithsesi ja dolëm shumë mirë. Ai gjatë gjithë kohës që bëshim poza ose dhe më thënë atë lëvizet për modelim, për nëzirë foto sa më të bukra, ai gjatë gjithë kohës të në të kjo duhet, kjo duhet, kjo duhet, dhe më shtonë të atë dëshiren edhe për të vazhduar ma shumë. Ishte përvoj e mirë, besoj e përvoj e... Shutingët janë përvoj shumë e mirë, janë shumë relaksuse. Dhe më thonë, me të vërtet, nxjerin nga jo e përdiqme, nga lodhja e përdiqme, nga aktivitetet e përdiqme, nxjerin nga lodhja janë shumë relaksuse për mua dhe me të vërtet i du. Pasaj po ashtu në kam përvoj edhe me fotograf tjerë, dhe më thonë, me ndritin po ashtu, edhe janë një fotograf i ma për mua dhe kemi bo foto shumë të bukurak. Po ashtu edhe me fotograf, po më shumë ti të thënë, realisht, fotograf tjesh dhe më thonë shumë punë e madhe, nxjerë është një talent tri i bje, edhe në Maqedoni të pjesa shqiptare kisha dëshme shumë dëshirë të ketë jenë më aktiv, po me sa duket ndosha nuk e gjenë vetën ose nuk di ku qëndronë problemi, po unë më shumë kam punu me pjesën Maqedone. Fatë këtësisht ose fatë mirësisht si të themi tash. Ku i keni realizuar fotot me ndritin, në studio të mbyllur apo në studio të hapur? Kemi realizu fotot me ndritin në studio, disa kanë qenë pjesërisht në studio të mbyllur dhe disa në studio të hapur. Fotot tjera që kam realizu kanë qenë Hotel Tivoli të to, ma dhe kanë qenë një klub nate në Shkup, më thënë ambjente ndryshme. Dhe unë do të kënaqur nga këtë fotosesion? Po, shumë i. Pastaj? Pastaj eksperienca e fotove ose një eksperiencë pak më e madhe është e top modelit, Kosovë, ku ka bë një punë për krimi, ka qenë një grupë fotografësh, mesin e tire më i miri, Veton Osmani, me atë kemi bë një, më thënë, një punë paloshme dhe një eksperiencë shumë e mirë, me cilën kisha deshtë folë më vazhdim, kur dhjenë e radha e top model. Puna e cilit artist, fotograf, t'ka pëlqyër më shumë, do me thënë, nga këto fotoshootingje që i ke realizuar, nga cili i e ndarë më i kënaqur, nga cilat fotografi, cilat i shikon me më ëndje, kur i shikon? Të gjitha besoj, se në gjitho foto jam mundu të japë maksimumin. Po ashtu, edhe fotografi, po edhe unë. Besoj, gjitha fotot janë shumë mira, janë përnume në mënirë shumë profesionale, kam qeni pregaditur nga fashion designer, do me thënë, për pamjen, për stilin e fotos. Besoj se gjithçka ka qenë e punuar deri tash në mënyrë shumë profesionale. Do të thonë nuk e veçon ndonjën. Nuk do të kisha veçuar, gjithë janë të mira. Ndoshta të tjerët mund të veçojnë, më ju pëlqen më shumë ndonjë me ndonjë stil veçantë, po për mua gjithë janë të mirë. Edhe në çfarë veshje je ndje më i relaksuar, domethënë më komod? Në smoking apo në veshje sportive? Edhe pse gjatë gjithkohës zakonisht më shumë jam sportive ndoshta. Po edhe smoking bukur, më vërtet bukur është, domethënë. Të gjitha veshjet më kanë bërë përshtypje. Veçanërisht ajo pjesa sportive ndoshta pak më shumë, po edhe elegante ndonjëherë kur e shoh veten, me të vërtetë jam konsciencë se dukem bukur edhe e ndjej veten mirë.
në regull. Fatlum, a ndjekni ju punën e fotografëve Kumanovar të fotografë të rinj që kanë dalur, a i përkrahni ju dhe a do të kishit pozuar me ata? Ndosha dhe ta qysha pritje provokatorë, ose po, gjithasi unë kam një sqarim dhe punën e si cilit unë e vlerësoj. Sinqerisht, jam për ta vlerësu dhe për ta ndimu si cilin atë sa mundën, por derisa me të vërtet prodhon diçka, prodhon vlera. Ju ta kisha ndimu dhe ta kisha përkra me të vërtet nëse mendon se mund prodhon diçka. Fatlumi ka vepru ose ka punu në atë cilë që nuk do me thonë unë kam bëhë diçka dhe duhet gjithasi vetë mund të fitoj. Duhet edhe për generatat pas, me thonë të rritë. Shumë herë unë kam qenë, për shumë me njëzit kemi qenë fjale që duhet që ndimuha për gjithësi rinis ose të rive. Unë e përkra punën e fotografit që e bëjnë të ne, po është mirë, dhe me thonë, nëse profesionalizohet për atë pjesë fotograf, për shumë si fotograf, është mirë që ti posedon ato pajisje që duhet dhe të punon me të vërtet. Po është treg shumë i vogël edhe ata e kanë fështirë se nuk kanë përkraje. Me thonë, nuk kanë përkraje dhe ndoshta eksperienca e bënd vete. Kam një pyetje tjetër tani, për cilin magazin ose dizajner kishit dashur të pozoni ose cilit ju pëlqejnë më shumë stili i cilit dizajner, nëse të dëshironi të veçoni dikë? Nuk do të kisha veçuar ndonjë tem, edhe pse nuk duhet bëhem shumë hollywoodian, tem më shumë pjesën shqiptare për shembull, dizajnerat shqiptar më shumë i ndjek po edhe të huaj patjetër brendet e huaja, por nuk do të kisha veçuar. Nuk do të kisha veçuar. Dytë kisha lënë unë të punoj maksimum, bëj maksimumi, pastaj të reflektohet puna. Ajo për mua do të kishte qenë më profitabile. Ne e dim se në Maqedoni ka pak top model, e gjithsesi në Kumanov sidomos është vetëm një juve ju njohim. Mirë po ajo frikson konkurenca ndoshta me në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe si kë e shihni konkurentë, themi. As pak s'më frikson konkurenca, vetëm për një arsye se modelimi është një fushë shumë e gjerë. Se cili mund të sjellë diçka në formë ndryshme ose në formë veçantë. Edhe nuk ke pse të frikësh nëse punon, më thanë, janë tjerë që të vlerësojnë dhe nuk është asgjë edhe humbja. Por gjithsesi, kur ja del me fetuar është pak knejtësi. Fatlum, ti kulmin e, do me thënë, arriqës tënde e bëre në Top Model 3, këtë vit që unë baj, do me thënë, në Kosovë. Na trego pak më gjërësisht se si organizohet kjo loj garës, si shkuan punët, si vijoj. Top Modeli është një garë shumë e madhe, për pjesën shqiptare, sepse është garë mbarë shqiptare, do me thënë, përfshin gjitha vendet shqiptare, edhe diaspora, nga Mali, Zi, Maqedoni, Shqipëri. Do me thënë kanë të drejtë edhe nga diaspora po, të marrin. Po, edhe nga diaspora, gjithë do me thënë që janë shqiptarë, nga diaspora, kudo që jetojnë çdo vend kanë të drejtë. Është një mega gare e madhe shqiptare. Do me thënë kemi filluar në janar dhe është përfunduar në shtator. Do me thënë ka zgjat diku plot 9 muaj. Si garë mu që më ka pëlqyer më shumë ti ka qenë që kemi shkëmbi, do me thënë kultura ndryshme nga vende ndryshme edhe ata të diasporës edhe ne. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Fillimi kemi qenë dikun afër 100 djemë dhe 100 vajza konkurrent, pastaj çdo muaj kemi pas shootinge, eksperienca ndryshme. Është vlerësu jo vetëm ajo dukja jonë, ose janë vlerësu edhe mos them edhe inteligjenca dhe puna të tjera, puna e shijes, kemi pas veshjen e vajzave, ne të përkujdesmi për ta. Do të thonë bëjmë për zgjedhje që është vlerësu nga ana e juri shumë profesionale. Kush e organizon këtë event? Këtë event organizon Radio Televizioni 21 në bashkëpunim me Labin. E kush ishte juria? Juria kanë qenë Enkeleda Shatri, më thonë Akademi dhe Evolucion, që Veton Osmani, fotograf, Agnesa Vuthaj dhe disa tjerë. Më thonë juri profesionale, sigurisht. Po, punohat me juri profesionale. Ajo që më ka bërë përshtypjet në Top Model se nuk e kemi pas atë ndjenjën, themi se unë kam qenë i Kumanovës, a i ka qenë atje me ofër medikan, kanë qenë shumë korrekt me gjithë ne. Me të gjithë të barabartë. Po, të gjithë të barabartë. Ajo, u kriju ajo ndjenja, ajo atmosferë, që të gjithë e ndjeshe vetën shumë barabartë. Dhe me të vërtet ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Si do mos pjesa e shootingëve, kemi vizitu shumë vendet bukura të Kosovës, kemi vizitu vendet ndryshme të Kosovës, kemi bënë shootingët. Ka qenë një eksperiencë e papame. Mandej ka qenë pjesa e garës ku janë bënë eliminimet. Beson ndoshta pak kemi qenë nënk gjatë gjithë kohës se gati çdo muaj deri sa gjithë finali. Sa gjatë gara? 9 muaj. 9 muaj. Gjatë gjithë garës ka pas, domethënë eliminime, ka pas votime, ashtu tamam si takon të organizohet një event ashtu ka qenë. Ka qenë votimi elektronik në fanpage-in e Union Top Model 3. Besoj ka dalë shumë mirë deri në pjesën e fundit, domethënë finale. Finalja ka qenë kulminacioni, është mbajtur në Gjakov, është mbajtur në shtëpia e kulturës. Ka qenë shumë mirë, ka qenë një natë me plot emocione. Më thonë, zgjedhësh mesin e fituz, ose tjesh fitus i një gare të madhe, të cilën është mbarë shqiptare, është shumë e rëndë, shumë e vështirë, kërkon një përkushtim dhe një mund maksimum. Tja për është, dhe më thonë, maksimumin nga vetja. Po gjithsesi,
kur fund arrin dhe fiton, do të thonë me të vërtetë ja vlen. A ju kujtohet juve pjesëmarrësit nga cilat troje ishin? Po, kemi pas gati më shumë nga çdo qytet. Kemi pas nga çdo qytet, kanë qenë fillimi, do të thonë konkurrim kanë qenë afër 100 fillimeve. Ka pas shumë konkurrenta. Nga Kosova, Shqipëria ka pasur? Po, ka pasur nga Shqipëria kanë qenë, nga Kosova, nga Malizi ka pas, ka pas diaspora nga Suedia, Zvicra, Gjermanis, Belgjik, ka pas shumë vende, do të thonë shqiptar. Po ju me fatlum kush ju shtyu të merrni pjesë në këtë garë? Kjo garë, se ka më herët se kur fillon vetëm bën aktivitete, tash janë rrjetet sociale dhe shihen fotografit, dhe më thonë, komentohen fotografit dhe shifet, dhe çdo gjë që shifet tash pastaj kontaktohet me majt, lien porosit ose bëhet oferta për mes e majt, dhe këto janë mënyrat e komunikimit. Po, a kishtë në bështetje nga familjarët, nga rrethi juaj shoqëror, nga qyteti ku jetoni ose... Mbështetje, po mos ta kisha të mbështetje, do të kisha vazhduasun. Do të thonë kam pas një mbështetje nga familja, nga rrethi, nga kolektivi, po nga stafi tëm akademik ose profesorët. Kam pas një mbështetje, një përkraj të madhe. Që me të vërtetë ka gëzu, do të thonë, me të vërtetë është diçka ndeshme të thet një tabu se punosh si mjek ose të mirësh me mjekësinë studiosh janë shumë rënd dhe merresh me një hobi të cilin do të thonë është një kontrast i madh, edhe me të vërtetë ka qenë tabu, po mendoja se do t'ia dalë me shumë punë, po kushtim punë. Angazhim. Ju na treguat pak si vijoi gara, do me thonë, pa aprisni të fitore? Edhe pse të thëmë drejtën, ishë gare madhe, ishë konkurence madhe, ishë konkurence fort, gjithë dhjën të ishin pregaditur, unë e shia vetën, i lija këtu studimet, i ka tje, kur i shifja ato atje, rëgullish mirën vetëm me atë sport, ose me atë punë, të me vetëm me modelim, unë këndej me angazhime tjera, ndë njerë, thoja vetë se nuk do t'ja da, me të vërtet. Por angazhimi tepërt, falë vetës, dhe thëmë, sinqerisht edhe falë Zotit, e rrita t'ja dalë dhe isha në mesin, dhe më thonë, fitues, dhe janë shumë i knaqë, po me shumë punë, me shumë lodhe. Ju besoj. Fatlum, a shihni ju perspektivë për të rinjë tanë këtu në Maqedoni dhe si ju duket modelimin Maqedoni? Do shë duke isha qenë pa kritikë për pjesën e mediumëve ose emisioneve, se a ju shpreja që dhe duke ishe i kulturuar për të reflektu kulturë, janë shumë pasivë ose nëse të regojnë diqa për kulturë, do të kishen dregu a i ka prej flokët brejt video, se a nuk i ka prej në... A e shumë dakord, edhe unë i kam kundër asaj... Ju dëshironi t'ju marrin juve si model dhe të prej? Jo. Unë mendoj që t'i ndimohet kulturës, pa marrë për asaj se unë, apo dy kushit e kush do që t'jetë, me rëndësi është që promovohet diçka për kulturën shqiptare. Ajo ka rëndësi, do është ndë njerë unë e falë që jam i vendit dhe kam pas për shumë dëshirë dhe ta ndimoj këtë vend, por ku marrë është problem, se nuk duhet të cekit dhe gjithë organizim që bëhët unë e përgëzoj, po pak ma herët u mbajt edhe një organizim që nuk duhet të cekit dhe t'in detaj shumë, po diçka nësë organizohet kisha pas dëshirë të organizohet më njërë shumë profesionale. Tama, se kur mbahat një mis ka regula, dhe sa mbahat misi duhet bëhen shëtingjet, duhet bëhen votimi, duhet ditë. E kjo është ajo neglijenca e tyre, të cilët mendojnë vetëm njërit përfitoj, edhe mande e kanullë edhe nivelin ose imajën e modelimit, ose ata njerës të cilët mendojnë të mirën me këtë dhe të afrojnë rrëdhë vetës të ri dhe të reja, ata janë kanë prirje të regonë shumë të mirën, në fakt nuk janë, edhe dështojnë, pas të e kryot një ma shumë i keqë për modelimit. E tash për të athi pak atë tabu, ose për të ndryshuat situatë, është problem. Duhet me shumë punë dhe me shumë vështirësi. Unë personalisht dhe të kisha thënë, duhet se ke pak pasi punë e Maqedonisë. Mendoj që me të vërtet duhet ndihmohet pjesa e Maqedonisë, edhe pse kemi plane, se kam herët... Kemi edhe modele? Po, bashkëpunim me fashion designerin nga të topa. Me të vërtet a i mjep shumë mbështetje dhe gjithëherë anë shumë inkurajues dhe shpesh bisedojmë që ndërmarrim diçka. Por themi nëse ndërmarrim diçka, do të bëjmë diçka shumë profesionale ose aspa. Se për mund të dështoj edhe kjo... Jo, por nëse me ndohet të ndimohet një triu, një talenti, me të vërtet. Jo vetëm të ndimoj sa fitoj shti një emër, pasaj të alon shaskun, nuk të kryqë. Edhe me ndohet dhe besoj që jemi në bashkëpunim dhe në bisedim me agjensione ndërkomtare, se shpejti mu në thonë të marim licenca ndërkomtare për organizimin e misi dhe misterit në Maqedoni dhe formimin e një agjensioni shqiptar në Maqedoni, që me të vërtet do të ndimoj kulturën tonë shqiptare. Po dhe këtu desha të dalë, pra kemi nevoj për një agjension shqiptar, apo jo, si qëndron puna këtu? Pa tjetër kemi nevoj për arsye se tash disa model kanë që fërshomull të jenë më shumë si imajë i disa filmëve, disa kanë dëshiren dhe të ekspozone për klipet ndryshme të këngëtarve, tash pëse të bëhen gjithë me pjesën Maqedonë, derisa ka. Me të vërtet unë nuk kam shëti shumë pjesën e Kumanovës, po tash shokot e fundit, që me të vërtet kemi rinit bukur. Edhe që më zonë faktit që është shumë e mirë, kemi rinit bukur, ndosha dhe më të mirën e kemi,
edhe është mirë që të punohet me ata, se me vërtet do të arrim. Po me njerëz të cilët e duan punën, i përkushtohen punës dhe japin maksimumin për të nxjerrë në dritë talentat të rinj. E jo vetëm për të manipuluar, për të ardhur një natë, për të bërë diçka edhe për të ikur të nesërmën, edhe pastaj çfarë ndodhi asgjë. Ku ngelen ata të rinj askun. Jo për të rrej. Se me kështu mashtrime kemi pas shumë agjencione shqiptare. Kemi pas shumë pa ata që janë qujt agjencione shqiptare, nuk kanë bërë asgjë. Kemi nevojë Kosova organizon Miss Universin, organizojnë evente të mëdha, të cilët ndërkombëtarisht edhe botërisht marrin pjesë. Ne asgjë s'kemi. A me të vërtet kemi njerëz, të cilët mund ta punojnë dhe mund të jenë imazh. Dhe mendoj që së shpejti, nuk do të premtoj se si jam tip që premtoj shumë, së shpejti besoj se do t'ja dalim, pasi jemi përfundim marrëveshjeve dhe do të ketë organizime shumë të mëdha në Maqedoni. Ashtu ka koha e pranverës, më së shumti. Edhe pa tjetër që mediume do t'ju qëndrojmë pranë, me që ne, në me thonë, mundohemi t'jemi në gjdo organizim kulturor që bëhet. Falinderit. T'ju pyes, ku e shikni veten pas disa viteve, ku ju përmendë që më shumë dëshironi t'i përkushtojnë studimeve, me që jeni edhe në përfundime, apo jo? Pa. Në fushën e mjekësis, mirë po edhe në modeling edhe në fushën e mjekësis, do me thonë, ku e shikni veten pas disa viteve? Më shumë e shonë profesion. Të drejtën si mjek, për arsye se aty kam pushtuar një kohë më të madhe. Modelimi që 3 vite mjekësi a gati. Nga shkolla e mesme jam orientuar për mjekësi, 4 vite, 6 vite studimi, 10 vite. Por edhe në modelim pse jo? Me një agjencion shqiptar të cilën do ta ndihmojmë kulturën shqiptare, do të organizojmë evente ndryshme, me të vërtetë që do t'i ndihmojmë të rive. Nëse do të jemi të përgatitur mendoj. Por më shumë të shoh veten profesion. Për arsye se edhe je i limituar këtu. Të jemi një çarkoje, që frizon modelimi, pas të atikën vitet edhe të lënanash. Kupton? Po mjekësia e cila gjatë gjithë jetës për cia. Kjo është e bukur e mjekësisë. E mirë. Shkoj me gjitha pyetje më personale ndoshta. Mua më intereson, sigurisht edhe shikuesve, a mirë të fatlumi me sport? Edhe qëfar sport i preferoni? Se di ndosha do të qojmë sport apo jo fitnessin që regullisht, përveç fitnessit do njëherën ku ka kohë, vikendeve, mundet dhe futbal. Po më shumë ti me fitnessin, zakonisht fitnessin, vetëm fitnessin. A ndjekni ndonjë dietë ushqimore, si që bëjnë vipat ose modelet? Kur vjen, kur kemi atë kohën që duhet dalim, për shembull kemi një pasarel, duhet dalim ose kemi një sfilat që me të vërtet kërkohet diçka më serioze, po. Po thënë brenda asaj kohe që duhet një muaj para ose diçka me të vërtet. Po. Pija dhe ushqimi juaj i preferuar? Pije më shumë ujë. Ujë. Kjo është ujë pa gazë, më thënë natyral. Ushqim preferuar më shumë mishin e pulës, salatat, varet. Më shumë ti këta. Fatluma, shef filma ti, a shikon filma dhe cili është zhanri juaj preferuar? Jetë e përdi që është bërë film. Shoh më shumë, po nuk, beso se nuk ka kohë ndë njerë që ndrësh para televizionit vetëm mbrëmjeve, para se të flesh ndë njerë, po më shumë pjesë aksion. Cili është vendi juaj preferuar për të bërë pushime? Pushime verore ose dimrore, pa marë parasysh? Nuk do të kisha zgjedhë një vend, them se kemi vend mua më kënaq, më rëndësi kur e ke shoqërinë e mirë dhe gjendesh me një, domethënë me një vend dhe kalon mirë të lënë gjithë për shtypje. Po disi pi pjesës shqiptare kemi bregdet të mirë. Pjesa shqiptare ka shumë bregdet të mirë, për shembull. Po dhe ulçina është e mirë. Nëse vende të tjera tash dihet më eksotike. Dihet më. Cilin parfem e përdor Fatlumi? Varet nga edhe nga stena, po zakonisht i ndroj më shumë ti të them real, por më klasik ashtu që më lëmë unë për shtypje, parfum më burnor ti themi ashtu, por që është Jean Paul Gaultier, Armani, ta më shumë. Çfarë do të kishit gjetur ju, një natë të çmendur në diskotekë apo një natë të qetë pranë zjarrit me muzikë të qetë? Po kisha mund të dyja. Nuk mund të përzgjedhësh domethënë të dyja të njërën. Mund të jesh në të njëjtën kohë në dy vende. Po mund, gjithsen e kohës, pas kamili ndrohet atje, mund të. Ba, nga disponimi, ta shre mund nëse është weekend, është mirë të dilit pak relaksohet njëri, po ndo se është brenda javës. Duhet edhe qëtësi. Gucci apo Louis? Bëshaka. Asë njërë. Bëshaka. Fatlum, për fond unë kisha dashur jo të lëni ndonjë porosi për shikuesi që përna ndjekin, që dojnë ndosht atë miren edhe ata ndrojnë të miren në të ardhmen me modelem, po edhe për doktorat të anterin. Mesazhi im është vetëm punoj. Më shumë punë, më pak shëtitje, më pak humbje kohë, vetëm punë. Kjo është punë edhe angazhim. Dhe ti përkushtohen vetvetes, një dedikim total ndaj vetvetes. Kjo është e rëndësishme. Nëse do të arrish diçka ose nëse do të kesh sukses, vetëm punë dhe përkushtim.
kesh mesajim. A për trejt që i takon modelimit, do të kisha thënë që le të punojnë maksimum, le të pregaditen me veten, le të ushtrojnë, se së shpejti do të kemi edhe aktivitete, do të fillojmë hapin aktiviteteve në Kumanov, do të kemi javën e modës duke fillu, dhe do të kemi formimin në një agjencioni, me të vërtet le të punojnë, le të angazhojmë me veten se do të ja dalin se jemi racë mirë. Pat lomon të përgëzoj, do me thëmë përguzimin të në përra që ke marë pjese me që e ceke edhe ti, se është një tabu të mirësh me modelim, do shta në vendin ton. Faleminderoj një kostisht edhe që ishe mysafir në studion ton, studion e televizionit Hana, dhe shumë suksesin në të ardhmen. Faleminderi shumë për ftesën, ju përgëzoj, shpresoj dhe emisione tjera dhe më të mira. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur shikues, ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen. Unë ju përkujtoj se gara ose konkursi për fotografinë më të bukur vazhdon edhe në javët në vijim. Për të ditur se cila është tema që duhet të konkuroni, vizitoni faqen tonë në Facebook, Bonton TV Hana dhe dërgoni fotot tuaja. Ne do t'i përzgjedhim. Faleminderit edhe njëherë për vëmendjen dhe natën e mirë.